Arrivo, ma mi tasso, mi go già. I like that adventure, ending adventure. Invece è l'avventura, no? Dov'è? Ok. Biam piese, come si andò lontano. Mi po, ne, c'è una edizione di atlet, che mi bè, tasso, ma che mi sono entrati, c'è, per di gitt che nasa si par. Pra ta që nuk arin të futën në komisionin, dhe vëndaj që këto vit ishin faktikisht 17 për tyre, dhe këtëm Shqiptarë nuk do të bëjë ndarë kufish për shumë Shqiptarë në Kosovë, Maqedonia. Kemi kërgjur ato që quhet Albanian Competition, kompeticioni i filmi Shqiptarë më të mirë, dhe ku janë portat e festivalin të hapura për të gjithë krijuesit, dhe këtë vit kemi në kompeticioni e filmi Shqiptarë të shkurtër më të mirë janë 28 krijime. Si të tukë është të vëllia pak gasit unë, duke i lëvduar festivalin në maksimumin e vetë. Në këta aspekt e vërtet është një port shumë e mirë, një mëndësia mirë për kompeticionin shqiptar, sepse është në bashkë shqiptar. Këtu gjem bilës mësë shumë të nga Kosova, Maqedonia, po edhe nga... Edhe nga Amerika. Edhe nga Amerika, po edhe nga Malizia, ka. Edhe studentet shqiptar që janë. Këtu ndoshta, do t'ishtë një sugerimin, sigurisht nuk do të thotë se është kështu si shtë mund, me ta afme, me shqiptarët, me së regojmë i ka që kështu dollë në shuën, duke thëmë, hajde hyni që të gjithë. Kam për shtypën se këtu jemi të regojmë më shumë se është duhet tolerantë. A i ke shumë drejtë, sepse e kemi sepse e shumë e vërtet është që duhet të stimuluar prodhimin shqiptar, por edhe duhet të frenuar, që duhet të tënë këtyre të rinjve, të studente, që dëgjojmë në festival, nuk të topë se ke realizuar një prodhim edhe do të futesh. Do të kisha për selektorët një sugjerim, që pak më të shtrënguar, që tu ishte festival, duhet të kesh bërë diçka. Jo çdo prodhim do të jetë festival. Kjo është mendimi im tani. Jo, e kemi diskutuar këtë faktikisht edhe me drejtorin e festivalit Mili Butkën. Mi po ne menduam gjithsa akoma kishim një orar, domethënë se minutazhet ne dinë shumë mirë që festivali ndërton edhe mbas minutazhet. Duke pasur këtë akoma dispozicion, këtë minutazh menduam, dakor, gjithsa kemi dispozicion, le të japim mundësi. Kuptohet, për shkak vitin tjetër ne mund të kemi 80 pura shqiptare. Atë ne do lutojmë dhe kemi biseduar këtë që atë do fillojmë një seleksionim. Dhe ke shumë drejtë, jo çdo prodhim mund të futet. Ka. Se po se na prish të dua që akoma ke lëvizje se vaje na prish kërkesat, ne un tash si pedagog i regjisorës, sfimi, ashtu ma prishi që pak shije me studentit, sepse ne kërkojmë që studentit gjithmonë të jetë me garë mes njëri tjetrit, pra të kemi arritje. Me këtë drejtim, do të kisha një sugjerim. E kemi të komisioni i filmit Shqiptar më të mirë që është një montazh i veçantë, dhe që faktikisht menduam që ne akoma kemi këtë minutazh në dispozicion, të kishim mundësinë, më vonë kur të kemi telefonin, atë detyrimisht po edhe të tjera pastaj fillon të seleksionimi. Domethënë është diçka që ne kemi pasur. Ti parasysh në festivalet tona kur kemi bërë për filmin shqiptar, ne kemi përzgjedhur aty kur kishte provime. Se tani të thosh që që po bëhet festivali. Pra përzgjedhja duhet të jetë një kriter. Gjëran, ne të flasim rreth asaj që është politika e këti festivali në përzgjedhje, a do të ishit të rejurit një të mendim se ndoshta ajo që është sita e përzgjedhjes për konkurentët tjetë një qikë më mbledhur dara për ata që hynë konkurim, kriteret për pranimin? When you were talking about the festivals normally, there is a kind of selection committee, which, you know, a selection jury, which selects, you know, for example, if there are 1,000, 2,000 applicants, you know, for being part of the competition, you know, how hard it is and how it might be the best function, you know, how it can work, how it can function in the best way, this selection process for putting these films, you know, from applying to be part of the official competition. I have to say that having seen a big part of the selected films, you see many festivals, there's many festivals in the world, maybe even too much, though we like to go around. And the problem with most of them, and especially those who are involved in short films, is that there's some sort of inconsistency or not finding a sort of a politics in the selection, in actually what they want to say. And I find that this year I've seen really beautiful films. Most of them are new. I think that the selection work was excellent. Plus, but maybe you want to translate this. Sot në botë dinë gjithë që ka shumë festivalin, ndoshta më tepër se sa nga ato që ne do dëshirojmë të vizitonim. Dhe kjo e bën më vështirë për
gjithë festivalet. Zakonisht kemi parë, sidomos tek festivalet me filmave të shkurtër, ka një lloj jo vazhdueshmëri ose më thotë konsistencë ose ato që quhet qëndrueshmëri në pozicionin e filmave, dhe ndoshta bëhen kave, domethënë në shumë raste ka bërë që të bie edhe cilësia. Tani këtë rast prap është pak sa e vështirë për të ndarë ime, pasi unë jam nga organizatorët, ne vetëm do të bëjmë këtë besim nga asaj që tha Giovanni. Në këtë festival do të sot do të bëjmë sa ka pak shumë cilësore, dhe vazhdon të jetë i kënaqur nga përzgjedhjet që janë bërë dhe për është dhe të duhet të akosh, po s'ki të dojë, Gjenci. Si do të të ka dëshirë në vetë. Friends, they've done an excellent, plus I think there's a thing very specific that can be of great profit of this festival. This is a national festival from a fairly small country. So you have the opportunity, which is very rare, to be the showcase of Albania, and yet to be effective enough to have, say, a very good selection of some of the best materials coming at least from Europe, and I'd say from this area of Europe, the Balkan, the Southern Europe. So to have the quality of being, at the same time, the most important national event and a very interesting international event as well. Plus, they're very connected and changed, so they can attract guests, which is important for you, for the press, for the communication of the festival, to have people coming from outside, being happy and talking fairly about what is happening. I think this is very important. You have to... Në fakt, festivalin Tiranës mund t'jep një showcase interesant, pasi keni kompeticion kombëtar, a di që falim në barë me profesorën, njëkosisht keni edhe një program, do më program, kompeticion dhe kombëtar, që Gjovane cilëson si të cilësor me emra nga më të mirët, dhe kjo faktikisht e përbën atë më interesantë, dhe më thënë pasi